kalon nga smajnila me familje të shumë e bëran duke të shruar fat dhe të mëturi që të ndëri ajde maestro Afrim. Thank you.
Yeah.
Zaşte dar, zaşte de, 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 de,
Oh!
njëre këka familjes, një përshëndetje vjen nga të gjithë djemtas, vajzatas, vëllezër të mi nga Afrika dhe Lumi, përshëndetje Bora. Këka familjes së Fatjons, dhe pasaj vjen prerja Mercedes dhe të gjitha ceremoni me radhës. Përshëndetje general Gandaut, Toda, me familjen e ti, mamo, me këmë të bukra, përshëndetje, qishti, sua të gjithë. Hajde ftojmë të këndër e familje së vetër për të përshë familjarë. Hajde, të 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 Yeah.
Yeah.
falecido da hipótese, conhecido com esta mergulha. Pai de Deus. Sepse kjo është dëshira e çiftit, unë të gjithë në përvendet të veta. Faleminderit me kuptim. I me presi mami, në të brinje, shumë mame, çiftin e mi, Fatjona dhe Ermir, hajde du për kitin çiftit. Thank you.
bravo, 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 bravo. Jetë të gjithë të solo. Dhe të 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 Sous-titrage Société Radio-Canada.
janë asë të kafa në marra familjes, e dhëtë të kafa e mirë, hajë. Thank you.
Let's go.
Thank you.
Thank you.